Publik, inderuar, do të shojmë një pikë mrekullueshme. Qysh po do me kom kështu ta? Ju po kom. Janë ndër dy aktorët e pak që janë shumë të hapur dhe të dashur. Amadorën, jo, eftoj Milber Bardhin të ullet në karriken e ti. Ka jeni? Jena dy... Kur gjo, ma unë të madhe, kur gjo? Atë betash. Një vendet. Atë betash. Nuk të për ullëm. Kam baruar. As një përmtimi yti sin do të me shpirtin tim për të sënduar. Jemi të huaj sot e mot. Ti ke harruar se lirin nuk ja falë mashtrimit kurse se. Por edhe kështu të këti pandeja, të gjeja shok e short, dhe tërë botën e oreja që të desh aty më fort. Gjitha të qastet të qëndrimit të këmbëve tua, beson, ja kam rëmbyrë frymëzimit. E tash, thuaj, me se po me zëvëndëson. E di, nga ndo një qast me ndim begati, forcë, e shpirt, ku si që di. Ti epja botës një dhërat dhe të me ep të pa diksi, se do e pra të më ndrojet kuror lavdi plot. Se s'qe atëherë kur përmtoje e tilë si që bërë sot. Krenarja. është të kodë. Kërkon një tjetër dashurit. Dhe para asgjë në këtë botë nuk mund të rri në sklavëri. Në qiell të jugut, në ndonjë vend tjetër do të largohem ndoshta shpejt. Por jemi njohur pak si tepër për të harruar ashtu krejt. Që sot, do të zëtë arkton, dhe të pëton pas kësaj vetëm do të qesh e do të gëzon dhe para asgjë nuk do të qaj. Do të rejnë, si bjallë, sa të dua, se si shdesha ty, më nuk do të dashëroj. Hajtë më thuaja, a mund të dua sot një grua kur sot një angel më tratoj? Të vdesja desha. Të vuaj, më botën desha të luftoj që për të voglën dorën tuaj i qmendur të mundja ta shtrëngoj. E pa ta kuptuar do të mashtrimin, ty. Unë pa falja shpirtin dushur plot. Ja njohë këti shpirti shimimin? Me ty po flasë. Ja njohë këti shpirti qmimin. Unë kur ty s'të njohë do. Jam të mirë.
Nuk ha. A doj me poson Tash të me bisedoj. emocion palot? Jo, që. Si di. Qërë mu tash? E të tje. Shiko së ndërore, e njëjta duar trekitje shkon për e donin drejt për drejt ishte kjo. Bravo. Dhe shok të ti. Zhëtem, Lara Fabio, shumë e Zhëtem. bukur se kishim dëgju shumë ati, falemderit e dënë. Dhe sa? Ylber do ta kthej atëherë kur harron që e kete unë. Wow! Ja,